Çfarë dege je njerë? Unë jam inxhinieri materiale të UPT. Inxhinieri materiale? Është dege re. Që ka dege re kjo, po edhe? Ka 3 vjetë që ka dalë të njëmist. E vjetur në që me vetën time, jo me ju? Dua thëmë diçka për kriministin dhe për përçarjen. Ne nuk drejtohemi as nga PD-ja, as nga LSI-ja dhe as nga Koqëshia. Ka të shkisha, falem dhe. Po, edhe që në këtë do të thasësh?